Përshëndetje të gjithëve, do të jemi bashkë me motin për sot dhe nesër në vendin tonë, rajon dhe kontinentin evropian sipas Meteoalb. Masat ajrore mbeten të paqëndrueshme në Ballkanin Perëndimor, duke diktuar kushtet e motit dhe në Shqipëri. Përpasoj orët e paradites do të jenë me diell, ndërsa pasdita sjell shtim të vranësirave, duke rrezikuar rreshtje shiu në zonat malore juglindore, ku pritet edhe rrebesha afatshkurtra. Parashikohet që orët e vona të mbrëmjes të sjellin përmirësim gradual të motit, duke lënë me rreshtje të pakta dhe të izoluara vetëm zonat malore juglindore. Temperaturat ajrit do të rriten në mëngjes, por mesdita nuk do të sjellë ndryshim të tyre, duke u luhatur nga 10 gradë Celsius deri në 30 gradë Celsius. Erë do të fryhe lehtë në tokë dhe mesatare në det, me shpejtësi 30 km për orë nga drejtimi i verior dhe veri i perëndimor, duke krijuar në brigjet detare një dallgëzim deri në 2 ball. Le të njihemi tani dhe me motin për ditën e nesërme. Si pas Meteoalb, territori shqiptar vijon të jetë në ndikimin e motit të kthjellët dhe vranësirave të lehta e kalimtare gjatë orëve të paradites, por pasdita sjell vranësira disi më të dukshme në territor, duke gjeneruar rreshtje të pakta i të izoluara shiu në pjesën më të madhe të vendit. Përjashtuar vijnë bregdetare ku vranësira do të jenë të pranishme, por nuk priten rreshtje. Në zonat malore priten dhe mini stuhi breshëri. Orët e mbrëmjes do të largojnë vranësira dhe shirat nga i gjithë territori i vendit. Temperaturat ajrit do të rriten në mëngjes, por mbeten të pandryshuara në mesditë, duke regjistruar vlera minimale në qytetin e Peshkopis 11 gradë Celsius, ndërsa vlera maksimale do të shënohet në Saran 30 gradë Celsius. Era do të fryhë mesatare me shpejtësi 35 km për orë nga drejtimi perëndimor dhe veri perëndimor, duke krijuar në brigjet detare një dallgëzim 2 deri në 3 ball. Le të njihemi dhe me motin për kontinentin evropian. Sipas Meteoalb, pjesa më e madhe e kontinentit të Europës paraqitet në ndominimin e kushteve të qëndrueshme atmosferike, të cilat do të sjellin mot të kthjellët dhe temperatura të larta përkatësisht në Skandinavi, Europën Qendrore si dhe në Ishujt Britanik. Europa jugperëndimore, gatishulli i Ballkanit dhe vendet e lindjes do të kenë her pas here vranësira, duke gjeneruar rrebeshë shiu dhe mini stuhi të fortë aere. Të nderuar shikues, ky ishte edhe moti për ditën e sotme. Bashkë do të shihemi sërish nesër.